Dërgon sërish sinjale tek Bearti në foton e ti, Enca Haxhia, çfarë ndodhi këtë herë? Këngëtarja e njohur shqiptare Enca është komentuar kohët e fundit për lidhjen e mundshme me ish protagonistin e emisionit të dashurisë Bertin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe pse dyshja nuk e kanë pranuar publikisht, ata nuk po ndalen duke u shfaqur në krah të njëri tjetrit. Së fundmi Bearti publikoi një fotografi ku shihet i zhveshur në pjesën e sipërme, por vëmendjen e mori diçka tjetër. Pra bëhet fjalë për komentin e këngëtares në foton e tij të fundit, një emoji në formë zjarri. Mjaftoi që në rrjet të komentoheshin prapë të dy.